Shkurt, a që ka të kërkoj premton. falje për fjalën Amirat janë gjithë kanë vjeqe. Blok, si do. Se pranoj. Okej. Nuk e pranoj. Jo, veç desha me ditë, se e pata bisedën me ta dhe i thash sinqerisht nuk më erdh mirë, thash se nuk bëhet ai gjest tu i bë të fala nanës, thash ti nuk ku e merr drejtën ti, mi thon ajo është shumë fjalë ofenduese plus mi thon vajzën degenerume, ej. E plus, Edhe i thash, po masit ka kërku falje, merr shumë mirë për ti. Jo, unë se e pranoj Se e qela faljen, bisedën se me ti. pranoj. Okej, ajo është pjesë e Se jotja. pranoj faljen, se kur bëhet puna më thonë dikush thuje, e ti se ndjen, ku ka kuptim falja? Jo, nuk i thash, adhe nuk shkova mi thonë, nuk e di shka ka fol me tjerë, ti thash, Gam, në ajde, qoftë ajde se qëto, ti, gam. se tha, unë jam burri martum, thash edhe babi dy thmive, thash, E, ani si pra martum, se që sillu, zemra, po. thash sillu si burri martum, si babi dy thmive, Unë veç të kom thonë, thash, unë ke qu se me ke qu. Unë s'po shtoj, unë s'po hek, unë s'po ndryshoj. Po Mi ke fakt, qu. bro. Mi ke qu. Vetë e pranoj. Po, mi ke qu e. Ma mi ke kesh përdor fotografit. Mënyra Unë se ke si ti thonë, ka qua është- Shpifsja e produksionit. Dje më tha e shumtume, po më tut. Më tha e shumtume. Jo më ka tut, në tha s'po të një. Qka është kjo?